To Albanians all over the United States, I'm reaching out today to urge you to vote for Joe Biden in the upcoming presidential election. Para 3 vjetësh publikisht u bën të thirrje shqiptaro-amerikanëve të votojnë për Joe Biden, por tash si kryeministër Albin Kurti po tenton ta evitojë përfshirjen në zgjedhjet presidenciale amerikane që do mbahen në vitin 2024. Madje po dëshiron që normalizimi i raporteve me Serbinë të ndodhë para se amerikanët të drejtojnë kutive të votimit në nëntor të vitit të ardhshëm. Ka një urgjencë për implementimin e marrëveshjes dhe normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, me qendër në një enerci reciproke, de facto më së voni deri në pranverën e vitit të ardhshëm. Në këtë intervistë që dha për Bloombergu në Sloveni, shefi i qeverisë kosovare tha se është i gatshëm edhe për organizimin e zgjedhjeve të reja komunale në veri sipas marrëveshjes së arritur me emisarën e posaçëm të Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak. Ai tutje u shpreh se masat ndëshkuese po e dëmtojnë Kosovën. Masat po na dëmtojnë në aspektin e mbështetjes financiare dhe materiale të fondeve dhe grantëve dhe kredive që marrim nga BE-a, po dëmtojnë agjencitë tona shtetërore dhe komunitetin tonë të biznesit. Kryeministri u tha gazetarëve Kuzmanovic dhe Bratanic se BE dhe SBA duan të ndihmojnë shtetin që ky drejton, por gjithashtu po duan të largojnë Serbinë nga ndikimi rus. Megjithatë, sipas tij, kthimi në marrëveshjen e Ohrit është vetmja rrugë përpara.